Federata e Mundjes dhe Shoqata e Mundjes Shqiptare sot vazhdojnë jemi prapë bashkë të gjithë. Dhe e organizojnë shumë, që nga Fidel Ylli, nga Krenar Lutua, dhe vazhdojnë akoma dhe jemi të gjithë bashkë. Në çdo fest vëm bashkë, në çdo kampionat vëm prapë bashkë. Pra vazhdon ta ndjekësh aktivitetin për te. Po, patjetër. Tani të gjitha këto para 90-s, flasim gjithmonë. Jo, edhe sot janë. Jo, po them deri 23 vjeç që u morë me mundje, po them flasim para 90-s apo jo? Para 90-s. Në 87-ën, unë këndoj me Anita Bitrin, këngëtarin e Luanjate të famshme, këngën Artimi dhe Dbora. Në festival të Vlorës, në Pallat Kulturës. Edhe dalim vend të parë të dy. Kënga e Lauretës. Ishte një nxënëse në shkollën e muzikës, e erdhi mendimi edhe bëri shkruajti këngën Artimi e Dbora. Ra Dbora atë vit në 87 në Vlorë edhe pa ca zogja atje. General të vjet Dbora në Vlorë. Pa ca zogja. Edhe bëri Artimi e Dbora. Ja ziljara, ora mbaroj, çudi më parë, si nuk e pash, i vogli zog se çfluturoj. Dhe si ishte dhe në moment? Pas 3 muajsh vëm te festivali në Elbasan, te festivali Zërave të Rinj në Elbasan. Jo në Tiranë. Jo. Kombëtari. Në Tiranë ishte festivali kur vjen pranvera. Po. Ndërsa në Elbasan ishte festivali Zërave të Rinj. Po. Kush dilte vend të parë në çdo qytet, vente atje. Vinte atje dhe konkuronte edhe për gjithë Shqipërinë. Edhe në prova generale ishte regjizori Spiro Duni. Nga Dërmiu, po në Elbasan, Spiro. Jeton akoma sot. Edhe doli kënga shkëlqyer, bukur fare. Në prova flasim gjithmonë. Prova generale. Po. Kush të linte atëherë të futesh në festival pa bërë provat generale, pa kontrolluar tekstin, pa kontrolluar ngjyrat e zërit, pa kontrolluar. Se mos dilte edhe një shoku enver. Po patjetër. Ishte 87-a. Jo, ishte Ramizi me tetanizmi. Gjaxhi kishte vdekur. Dhe vin ky Vasil Duni në fund, mbaruan provat generale. Ka atëre mafia e muzikës dhe mafia e pronave në Shqipëri janë më të fortat në botë. Ashtu, ha? Po. Këtu kanë humbur shumë këngëtar të qenë vllai jot. Çfarë do të thënë kjo? Si? Ka humbur Sherif Merdani, ka humbur Francesc Radi, kanë humbur. Po Sherif Merdani humbi se u fut në burg apo? Po. Francesco u fut në burg, ikën. Po pse për çfarë humbën këta? Për çfarë humbën? Ja, më thotë mua, Berti, ti mirë këndon, po... Ja, ke nuanca slave, këndon si Zdravko Čolić, ke zërin e Zdravko Čolićit. Po, ku ta gjenda ai të kishe zërin e Zdravko Čolić? Po... A thuaj ti, ha? Po mirë, po, kush të linde, po mirë. Hajde, akuz, hajde. Dhe, që ndodhi më pas? U shkëpute ti aty? Jo, më pas unë marrë vazon me lule, atë poqen, me lule. Ja marrë, ja këput mu në kokë Fehimi Ibrahimit. E ke bërë vërtet? Kompostorit, si e ka bërë vërtet. Në Jurije Vaqa Zela, Fehimi Ibrahimi, Cesk Zadea. Të 3. Dhe ke 2-1, vetëm Vaqa votoj për mua. E më thot, Berti, mos, këj kërë motra, mos. Pa e vazon kë mora. Këj kërë motra, mos e biktë. Ja këputa mu në kokë qash. Po. E po mirë, kur e do diçka shumë, të thyet zemra. Unë në burg, 3 ditë, se më nxirte mamaja ime, ishte heroine e popullit për zgjallje. 3 ditë në burg. Po. Anita këndoi këngën me kompleksin, me ca vajzat e Elbasanit e dubluan ato pasaj. Pra, e këndoi këngën? E këndoi, doli. Pra vend parë, Anita, po. Po pse o, tu kishe dalë vend parë, ç'pate? Po kishte nuanca slave, më. Nuk do ta pranonin. Po mirë, Dola në Vlorë tu. Ta tha me të keq ai ty që ke nuanca slave, apo e more ti me të keq, se s'po e marr vesh? Jo. Ai mbase e tha se ashtu e dënë detyra.
se tha me të keqe. Po çfarë do të thënë ke nuancat, në shkuptim ke nuancat. As me të mirë, po ku lejoj mordial të këndoj aty. Ishte nuk lejohej, po silli. Edhe do e libri Pushkin dhe Kazmën. Nga dora se lëshojmë Republikën Popullore Socialiste mbrojmë. Kuptoj. S'do e tia ne mogu zvezda oçu. S'do e zdrapu atëre. Ti u shkëpute ndonjëherë nga muzika për te gjithë këtyre ndalesave, barrierave që të vendosnin? Po, vazhdova, këndova dhe në stratë të Vlorës. Në 10-ën emigrova në Greqi. Filloi pastaj pjesë e emigrimit, Po. Sigur gjitha këto mos kishin ndodhur. Ku do ta shihje veten sot? Ku do ishe sot? Nëse Pse në dorën tonë është ajo? Jo, nuk është në dorën tonë, po. E zëm se do ecin gjitha gjërat mirë, po thua, ku e mendoje ti se do? Të gjithë ne ulemi në ndonjë moment edhe mendojmë ato skenaret në kokën tonë dhe themi, sikur kjo të më kishte shkuar pak më mirë, do isha një hap më sipër, ose do kisha ngjitur pak më shpejt shkallët. Po, ndodhi që më doli kjo blokada këtu përpara edhe hiç më gjë pastaj. S'ka pa dashje në këtë jetë. Çdo gjë është me dashje. Në këtë rast unë e vlerësoj, shiko, ta them sinqerisht, e vlerësoj shumë sinqeritetin tënd, edhe të qenit me këmbë në tokë, edhe më lejo të them që kemi pasur dhe kemi vazhdimisht këtu artistë shumë të mirë, të cilët edhe kanë arritur, po themi, kanë kapur majat në kuptimin e karrierës. Pra, jo vetëm shumë të mirë si talente, po dhe kanë kapur majat. Po patjetër, okay. Dhe më besoj që në komunikim, në sjellje, në qasje, nuk është se janë shumë ndryshe nga ty. Domethënë, po të mos i dija unë historinë e jetës tënde, të gjitha gjërat, do mendoja që edhe ti, ku di unë, je ndonjë artist, po themi, me karrierë të madhe apo, kështu që nuk është se shoh ndonjë dallim, po them, në qasje. Nuk e di, mbase jam unë gabimore. Jo, se gabim fare. Je shumë në rregull, po jetën do ta bëjmë si të na vi, vllai. Po jo, ndonjëherë kështu na vin. Ti mund të vi gjithçka dhe ti merr frenat në dorë dhe i jep një drejtim tjetër, merr timonin e asaj jete dhe thu, jo, kjo s'mund të jetë e imja. Ka të bëjë me vullnetin, me dëshirat e njerëzve, okay. Okej, po çfarë ndodhi? Për shembull, më trego pak më shumë për emigrimin. Si kanë qenë ato vitet e emigracionit? Se një pjesë të madhe të njerëzve, sidomos ata që kanë pasur ëndra të mëdha në art, jetë mirë as në emigracion. Pata momente shumë të bukura, biles me Janis Pariusin, me këngëtarin më të famshëm grek. Kam kënduar 2-3 herë. Në Athinë? Jo, kam kënduar në Kret. Në Kret? Ti ke qenë në Kret? Emigrim? Po, në Kret. Në Kjersoniso. Ai kishte pronarin tim e kishte shok të ngushtë, Stefanon. Dhe vinte aty dhe shikonte kitarën time të varur, mur aty. Pianuin e afti kitarajt. E kujt është kjo kitara në greqisht? Tu Roberto i thoshte Stefano. E Robertit. Këseri në Dragodeja aftos, ditë këndoj ky. Edhe unë merja kitarën edhe i beja këngët e Pariusit të viteve 70. Nga mbiu ky thoshte. Ai kisha për pushime, nuk kisha ardhur për të kënduar me mua, as për të bërë koncert recital. Dole që ishe ti aty, rastësisht. Rastësisht në tavernë, punoja nga unë laja pjetat. Isha guzhinjer. Nga ande i kthehem në Selanik. Në Selanik u shkëputa nga gjitha gjërat. Bëra 11 vjet burg. Dhe në vitin e 11 bleva dhe një kitar brenda në burg. Ja mora një amerikanit. Si ndodhi ta blije kitarën në burg? Pra ti bëje një punë aty brenda se unë di që ka disa praktika. E kishte një amerikan. Ishim në Ali Kanaso në Kret, në burgun e Kretës. Ke viti fundit i burgut. Për çfarë vitesh bëhet fjalë? I fundit, viti fundit? 2010. Në 2010 që e viti fundit. E kuptoj. Pas ka qenë, po themi tani afër shumë, jo, po? 2010. Ishte viti ri, natë e viti 3. Edhe i thot ky Alket Rizaj, ky artist me helikopter nga burgu. Po, e dim, është personazh, po. I thot amerikanit, bjerë ma mua kitarën se
do këndojmë sot. Ne shqiptarët. E sa të bën, urdhro. Edhe i dërgonja qa telekarta, se në burg s'ke para, ke moneda, Po. do kallçuket për shembull 20 euro, fillon nga 20 euro, 10 euro, 5 euro, 2 euro. Dhe karta telefoni, për shkëmbim. Ja mori ai gitarën. Edhe i dha këto. I dha 200 euro, Po. mall, edhe i mori gitarën. Po jo këtë, ë? Jo. Thashë se okay, do ishte historike. E ruan akoma atë kitarë? E kam në shtëpi. është funksionale, besoj. Po. Okej, po duhet jetë goxha e çmuar për ty për vlerë sentimentale, po. Po si të këndoje brenda Hamburg. E ke bër? Si Këndoje? I mbaje me muzikë? Si këndove me? 11 vite çka ka bërë ky? Po ka kënduar. Apo jo? Jo, ishte momenti që tolerua pak gjëja, se na sollën dhe televizora dhe digital, edhe për shembull ky Alketri Zaje, Gazi Vogël nga Tre Vllazëri, të gjitha i mbajnë mend sepse ishin në dhomë me mua dhe Kishte shumë shqiptar të tjerë, se jam kurioz vërtet. Atje kishte shqiptar të tjerë veçjush që dhe ti Alketi ai tjetër. Po më shumë ke shqiptar se sa tuaj. Ç'a thua? Po pse? Apo ishte vetë politika aty që një gjë të vogël të bëje ti ai të kapte raste brenda, e hante shqiptari me dënime maksimale. Ne bëm gjëra, i paguam, okay. Më vjen mirë që është i sinqert, është i sinqert. Kjo është gjëja që duhet vlerësuar më shumë. Fantastike valla. Sepse ne nuk mund të gjykojmë dikë për të kaluarën e tij, po Donin të beshin pasur për 5 ditë, po s'beshin pasur. E kuptoj. Ore, shiko, po kam dëgjuar që ka ndodhur edhe gjëra që për një gjë të vogël, ai shqiptarin e kapte raste brenda, e kupton? Po jo vrasje, dhe jo prodhunime, dhe jo. Jo, dakor, mirë. Grabitje dhe jo. Mirë. Okay, jo, ajo që unë vlerësoj më së shumti është se po shohim një njeri i cili pranon. Është i vërtet, është. Dhe sot të pranosh është gjëja më e vështirë për tu arritur nga çdo njeri. Ne kemi të gjithë një të kaluar, nuk e ndryshojmë dot. Mund të bëjmë gabime nga më të ndryshmet, nga më të vogla tek më të mëdha. Patjetër se jeta është e tillë. Ndonjëherë rrethana të detyrojnë, por të kesh kurajon, të pranosh edhe të flasësh lirshëm duke reflektuar, kjo është e jashtëzakonshme. Është e jashtëzakonshme. Robert, ti më ngjan mua me një personazh të librit të Kazanzakisit, Zorbën. Nuk e di nëse e ke parasysh për çfarë flas, Aleksis Zorba, një personazh i jashtëzakonshëm. Më duket si personazh i dal nga librat, edhe mendoj që ndoshta po ta dëgjoj dikush historinë, aq sa ne po rrëfejmë, se kam përshtypjen do na duheshin orë të tëra për ta marrë të gjithën e për ta shkëlqitur një më një, për të hequr gjithçka kështu fije për pe. Po mund të frymëzoj edhe ndonjë regjisor. Jam i sigurt që një shkrimtar dhe një regjisor do ta frymëzoje. Unë harrova të pyesja, ti ku ke mësuar kitarën? Ishe i vogël, besoj. I vogël. Veglën muzikore. I vogël. Si ndodhi që e mësove? Veshi, babi im këndonte më mirë nga gjithë në botë, jo në Shqipëri.